Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Departamenti Amerikan i Shtetit paralajmëron shpallje non grata të zyrtarëve të tjerë shqiptar për korrupsion, veç Adriatik Lallës, Tom Doshit dhe Vangjush Dakos. Zëvendës ndihmës sekretari Andrews kërkon daljen e presioneve për zvarritjen e SPAK. Mbetet pezull për zgjedhja e antarit të dytë në gjykatën kushtetuese. Majoranca dhe presidenca refuzojnë të propozojnë emrin e gjykatësit të radhës, shkak bëhen preferencat për emrat që vijojnë në renditje sipas radhës. Refuzimi hapjes së negociatave për Maqedoninë e Veriut shton mosbesimin në dialogun me Serbisë dhe Kosovës. Aleksandar Vučić e përdori si shembull zhgënjimin e Maqedonisë kur foli për njohjen e Kosovës në një intervistë për Der Standard. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se vini në Ditari në orës 19 këtu na 2 CNN, ku do të njohim më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës, ku mes të tjera zhveçojmë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan paralajmëron të rini sulmet në veri të Sirisë nëse SBA-t nuk mbajnë premtimin për tërheqjen e kurdëve nga zona e sigurisë, por pas takimit me Putin, Erdogan foli edhe për paqe. Edi Reja do të drejtojë Shqipërinë edhe në edicionin e ardhshëm nisur nga Liga e Kombeve për të vazhduar me kualifikueset e botrorit 2022. Konfirmimi vjen nga presidenti i Federatës Armand Duka me firmën në kontratë që është thjesht formalitet. Champions League rikthehet mbrëmjen e sotme me Juventus që pret në Allianz Stadium. Rusët e Lokomotivës së Moskës, Real Madrid udhëton drejt Turqisë për të ndeshur me Galatasarayin, atje ku fitoria është detyrim për skuadrën e Zinedine Zidane. Ndalemi më gjërësisht, Departamenti Amerikan i Shtetit dërgoi në Tiranë ndihmën sekretarin e Shtetit i caktuar në Byron e Narkotikëve dhe Zbatimit të Ligjit, Jorgan K. Andrews, për të dhënë një mesazh të qartë kundër presioneve për zvarritje në prokurorisë speciale, struktura që do të hetojë korrupsionin e zyrtarëve të lartë në Shqipëri. Në takimin me agent Ibrahimin u konfirmua se KLP është në presion për mos ngritjen e kësaj strukture, të mbështetur fort nga ambasada amerikane. Diplomati Amerikan nxit për shpejtimin e procedurave për formimin e prokurorisë së posaçme antikorrupsion, sipas formulës 8+2, që pritet të diskutojë nga Këshilli. SBA duket se do të ofrojë mbrojtje për prokurorët e kësaj njësie me qëllim që ata të jenë të pandikuar nga çdo lloj presioni. Jemi të ndërgjegjshëm për presionin me të cilin përballet KLP dhe jemi të vendosur t'i ofrojmë mbështetjen tonë për mbrojtjen e prokurorëve të SPAK. Keni ngritur një bazë ligjore të fortë për institucionet e reja të drejtësisë, e aftë mbaj larg korrupsionit dhe presionit të politikës mbi këto struktura. Duhet ndryshuar mentaliteti për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në vend, sepse tani do të keni instrumentat e duhura. KLP njoftoi se ndihmës sekretari i Shtetit i caktuar në Byron ndërkombëtare të narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit mbikëqyr programet e kësaj byroje në Europë dhe Azi, që prej 16 korrikut, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dërgoi pranë 2 shkallëve të vettingut një listë me 15 emrat e prokurorëve, të cilët duhet të ishin prioritet. Sot, 5 prej tyre nuk kanë kaluar as fazën e parë. Këshilli është në hapat e fundit për 2 procese të rëndësishme, zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm dhe ngritja e SPAK. Po shikojmë hapësirat ligjore për ngritjen e SPAK me 8 prokurorë tashmë të kaluar në vetting dhe 2 prokurorë të komanduar nga lista e kandidatëve të kualifikuar për SPAK, të cilët kanë kaluar vettingun me vendim të formës së prerë. Ibrahimi mori mbështetjen e qartë të Departamentit Amerikan të Shtetit gjatë takimit, kur mbledhjet e Këshillit të Lartë të Prokurorisë e kanë të vështirë të dalin në një konkluzion për SPAK. Nxitëse e përhershme e luftës kundër korrupsionit, ambasada amerikane ngriti edhe një herë zërin këtë të martë për rezultate dhe ndëshkim të zyrtarëve të korruptuar. Reagimi erdhi përmes 2 mekanizmave, fillimisht në ingranazhet e bllokuara të drejtësisë që duhet t'i jap formë SPAK-u dhe së dyti në një listë ekskluzive të Departamentit të Shtetit, e cila identifikon me emra zyrtarësh të lartë të përfshirë në korrupsion madhor sipas amerikanëve.
Për të diskutuar në lidhje me këto dy pika të nxehta të diskutimit publik, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë dy gazetarët, Anduana Labani, që kanë ndjekur përpjekjet për krimin e SPAK, dhe Julian Kasapin, për emrat e identifikuar nga Ambasada Amerikane në listën e zezë të personave të shpallur non grata. Por do të shkoj fillimisht me kolegen Anduana Labani. E kam në këto moment. Anduana është folur shumë për prokurorinë speciale, por është hera e parë që flitet për presione në punën e KLP-s. Faktikisht, çfarë është thënë deri më tani, pse nuk është ngritur SPAK? I vetmi njeri i cili ka folur në ligjërat të drejtë për ngritjen e SPAK ka qenë kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorëve, Gent Ibrahimi, i cili më shumë se sot ka dhënë mesazhe të qarta, pasi vetëm dështimi një seance më parë i mbledhjes së Këshillit të Lartë të Prokurorëve, ku do të diskutojë formula tashmë e hedhur 8+2 për ngritjen e SPAK, ka dështuar për shkak se njëri nga anëtarët ka kërkuar përmbushjen e procedurave. Por duket që kjo ka qenë një sinjal shumë i qartë për ambasadën amerikane, e cila ka nisur të dërguarin e saj pranë institucionit të Këshillit të Lartë të Prokurorëve për të parë dhe për të njohur më afër në lidhje me të gjitha presionet që deri tani kanë qenë deri diku, jo thashë theme, por kanë qenë deri diku të pakonfirmuara zyrtarisht për median. Pasi në korridoret e Këshillit të Lartë të Prokurorëve është folur për shmangje të votimit dhe të diskutimit të procedurave që do të ndiqen për ngritjen e SPAK. Një strukturë kjo që sipas kreut të Këshillit të Lartë të Prokurorëve pritet që në fund të tetorit të ishte ngritur tashmë. Por Gent Ibrahimi e ka deklaruar qartazi që Këshilli i Lartë i Prokurorëve ka kërkuar që SPAK duhet të jetë i ngritur me jo më pak se 10 antar, por formula tashmë e hedhur dhe e përcaktuar 8+2, e cila gjen mbështetje dhe në nenin 184 të Kushtetutës, duhet të jetë një vendimarrje vetëm e Këshillit të Lartë të Prokurorëve. Vetëm kështu do të kemi një strukturë e cila do të ketë prokurorët me një mandat 9 vjeçar pa të drejtë rikonkurimi. Por duket që sot Ambasada Amerikane dhe përfaqësuesi i saj ka shkuar pranë zyrës së prokurorëve, Këshillit të Lartë të Prokurorëve, për të marrë më tepër detaje në lidhje me atë çfarë do diskutohet dhe si do të veprohet. Por ne, nga burimet konfirmuara brenda këtij këshilli, kemi mësuar që ditën e premte këshilli do të mblidhet dhe do të diskutojë për ngritjen e SPAK me formulën tashmë të miratuar dhe nga diplomatët amerikanë. Po, Denisa. The United States government, including the office that I represent, INL, as well as Qeveria e Shteteve të Bashkuara përfshi zyrën që unë përfaqësoj, si dhe partnerët tanë në Departamentin e Drejtësisë, mbështesin fort përpjekjet shqiptare për të ngritur këto struktura të reja antikorrupsion. Kemi punuar fort për të ndihmuar Shqipërinë që të krijojë procesin e përzgjedhjes, për të siguruar që personat që vinë në këto struktura të jenë verifikuar dhe sillen si duhet pasi bëhen pjesë e atyre strukturave. Behave appropriately once they're part of those structures. And the idea is that once these structures are functioning and stood up. Ideja është që pasi këto struktura të jenë themeluar dhe ngritur me persona të dur, ata të mund të ndihmojnë institucionet shqiptare të bëhen më të forta, më transparente dhe të ofrojnë shërbime më të mira dhe drejtësi për qytetarët. Pra, përkushtimi ynë është i palëkundur. Do të vazhdojmë të mbështesim këto organizata. Por gjithnjë më shumë me kalimin e kohës, me përparimet që Shqipëria do të bëjë, do kërkohet gjithnjë më pak ndihmë sapo këto institucione të ngrihen dhe të fillojnë të funksionojnë mirë. Require less and less support as it acquires these institutions and they begin to function well. Por kush është Jorgan K. Andrews, zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit që kërkoi ngritjen sa më parë të prokurorisë speciale? Aktualisht Andrews mbikëqyr programet e Byros Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit në Europë dhe Azi. Më herët ka qenë i angazhuar me 3 programet më të mëdha të Byros në Kolumbi dhe Meksik. Në të dyja vendet e shënjuara rënd nga aktiviteti bandave kriminale dhe karteleve të drogës, ai ka mbikëqyrur programe mbështetëse për sigurinë të qeverisë amerikane për të luftuar krimin organizuar dhe trafikun e lëndëve narkotike, njëkohësisht duke forcuar institucionet në sektor të drejtësisë. Ka shërbyer gjithashtu edhe në Kazakistan, Guatemala dhe Rusi. Ndërkohë, Jul, nxitja për krimin e SPAK është vetëm një aspekt i qëndrimit të ambasadës amerikane për luftën ndaj korrupsionit. Sot është paralajmëruar shtimi i listës me emra të tjerë përveç Tom Doshit, Adriatik Lallës dhe Vangjushdakos.
Po është e vërtet, Denisa, ambasada e Shteteve të Bashkuara shpërndau një mesazh paralajmërues për gjithë ata politikanë dhe zyrtar të lartë të cilët janë të përfshirë në korrupsion. Në faqen e saj zyrtare në Facebook, ambasada shprehet se mes 100 zyrtarëve ka dhe 14 zyrtarë të lartë shqiptar të cilët ju mohohet viza për në shtetet, ju mohohet viza për gjithmonë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje mes rreshtave shpjegohet dhe baza ligjore, pra bëhet fjalë për nenin 7031C, sipas të cilit për të gjithë ata zyrtarë të cilëve i është faktuar korrupsioni madhor, ata do të shpallen non grata, por për të mësuar më shumë se çfarë është kjo bazë ligjore dhe cilit pra çfarë shpjegon nenin 7031C, ndjekim materialin. Të mos e vënë shpirtin në paqe. Zyrtarët e korruptuar paralajmërohen nga Shtetet e Bashkuara se mund të kenë fatin e ish-kryeprokurorit Adriatik Llalla, ish-kryebashkiakut Vangjush Dako dhe deputetit Tom Doshi dhe të shpallen non grata në Amerikë. Mesazhin për zyrtarët e korruptuar, selia diplomatike e ka përcjell përmes një video ku sqaron se janë 100 persona, të cilëve u është ndaluar përjetësisht hyrja në Amerikë dhe 14 prej tyre janë dy zyrtarët Llalla e Dako dhe deputeti Doshi që doli nga zyra e Partisë Socialiste dhe hyri në kuvend përmes Partisë Socialdemokrate, së bashku me familjet e tyre. Ambasada sqaron se një zyrtar shpallet non grata kur faktohet për fshirja në korrupsion, ndër sekretari amerikan i shtetit që publikon vendimin duke ju referuar legjislacionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht nenit 7031C. Neni 7031C përcakton si shkelje të kërkuarit apo dhënien e parave, dhuratave apo përfitimeve të tjera personale në shkëmbim të favoreve të kërkuara për shkak të postit, përvetësimin e fondeve publike, ndërhyrje në procese gjyqësore, zgjedhore apo procese të tjera publike. Në listën e personave non grata të Shteteve të Bashkuara janë persona të akuzuar për korrupsion e torturë, mashtrim elektoral, shtypje të protestave pas zgjedhore, zhdukje dhe ekzekutime ekstraligjore dhe 16 shtetas arab të dyshuar në vrasjen e gazetarit saudit Khashoggi. Ambasada amerikane në Tiranë e ka bërë publik video në kuadër të javës së aktivizmit dhe e mbyll me angazhimin se qeveria e Shteteve të Bashkuara mbetet e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe respektimin e sundimit të ligjit në mbar botën. Anduena, në fakt do t'jetë SPAK që do të marrë në dorë hetimin e zyrtarëve të korruptuar. Sa dosje janë të krimet e rënda që hetojnë korrupsionin e zyrtarëve të lartë e që do të kalojnë tek SPAK? Një shifër e tillë, Denisa, është bërë publike nga kreu i gjykatës krimeve të rënda aktualisht, i cili deklaroi që për Radio CNN që janë rreth 200 dosje mbi 20 të pandehur zyrtar, të cilët pritet që t'i kalojnë SPAK-ut për kompetencë pas ngritjes së funksionimit të tij. Në fakt bëhet fjalë për dosje tashmë që i kanë kaluar mbi 3 vite hetim, dosje të cilat janë prej muajsh janë zgjatur afatet hetimore nga ana e prokurorëve, prokurorë të cilët janë në proces vetingu. Ka një alegori shumë të madhe në fakt për sa i përket të gjithë gamës çështjeve dhe materialeve që gjenden ato, janë fashikuj të tërë me përgjime dhe prova të cilat pritet të shqyrtohen. Çështje të cilat i kanë kaluar dhe prokurori vetërrethë për kompetencë, por këto janë 139-a, 4-9-at, në fakt bëhet fjalë për Dibrën, për Durrësin, bëhet fjalë për Toyota Yaris, për çështje të cilat kanë marrë vëmendjen e medias, ku janë përfshirë dhe zyrtar të lartë apo politikan si të dyshuar të përfshirë në blerjen e votave, në krimin elektoral, por edhe në korrupsion dhe në krim të organizuar. Dosje të cilat pritet të merren pikërisht nga prokurorët e SPAK, të cilët aktualisht, sipas Gendi Ibrahimit, nëse do të kishim SPAK me më pak se 8 prokuror, do të binte që secili prej tyre të hetonte rreth 55 çështje, duke patur kështu një ngarkesë të jashtëzakonshme në hetimin e dosjeve. Dhe do të jetë pikërisht SPAK, Denisa, e cila do të ketë më pas edhe policinë e saj, që do të jetë BKH-ja, për cilën ende nuk kemi asnjë të dhënë për një mbledhje apo për njerëz të cilët kanë aplikuar tashmë për. Ndërkohë Jul është folur shumë në lidhje se kush do të jenë ata. Ndërkohë Jul është folur shumë për shpalljen non grata të zyrtarëve të lartë nga Departamenti i Shtetit, por a ka reflektuar drejtësia shqiptare pas sinjaleve që ka marrë nga Dash?
Nëse për Departamentin Amerikan të Shtetit Denisa Vangjush Dako, pra ish kryebashkiaku i Durrësit, Adriatik Llalla, ish prokurori i përgjithshëm, por dhe Tom Doshi, ish deputeti socialist, por njëkohësisht deputet, janë të faktuara korrupsioni. Pra korrupsioni madhor për drejtsinë shqiptare nuk kemi të bëjmë asnjë vepër që i përket korrupsionit. Kujtojmë që për ish prokurorin e përgjithshëm kemi pastrimin e parave, ndërkohë për ish kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako kemi për lidhje të dyshuara, nëse mund të themi, me disa persona të cilët u arrestuan, por edhe pas përgjimeve të publikuara nga Bild, sërish për ish kryebashkiakun e Durrësit nuk kemi asnjë akuzë për sa i përket korrupsionit. E njëjta histori është dhe për ish deputetin socialist Tom Doshi, pasi asnjëherë ai nuk është hetuar për raste korruptive, për mos thënë për raste madhore të korrupsionit. Kujtojmë kemi vetëm rastin e mos deklarimit pasurisë, gjë e cila u hodh poshtë nga gjykata e Tiranës, po ashtu dhe për kallëzimin e rrem, kujtojmë historinë me ish kreun e kuvendit në atë kohë zotin Ilir Meta. Pra, për të gjithë zyrtarët e lartë, paktën ata që janë përmendur në video postimin e ambasadës amerikane të shtetit, drejtësia shqiptare nuk ka nisur asnjëherë hetim për sa i përket akuzave të korrupsionit, mos flasim këtu për korrupsion madhor siç shprehet pra ambasada e Shteteve të Bashkuara, pasi për këta persona sipas saj është faktuar ky korrupsion madhor. Por kujtojmë që në të gjitha rastet, në të gjitha hetimet e prokurorisë shqiptare kemi shtyrje të afateve të hetimit, nuk kemi ngritje të akuzave të korrupsionit në nivel kaq të lartë zyrtarëve dhe më pas deri në mbyllje të disa dosjeve të cilat faktikisht kanë qenë dhe të dyshimta, por për më tepër për të parë se si këta tre ish zyrtar kanë përfunduar në këtë listë të Shteteve të Bashkuara, por dhe vijojnë që mos të kenë akuza nga drejtësia shqiptare, ndjekim kronikën. Deri kur Departamenti Amerikan i Shtetit e përfshiu në listën e zezë të zyrtarëve të korruptuar, ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Llalla nuk pati asnjë problem me drejtësinë. Përplasja e fortë me ish ambasadorin Amerikan Lu duket se i kushtoi ish kryeprokurorit jo vetëm mohimin e vizës për të dhe familjen e tij, por dhe nisjen e një hetimi me 15 mars të vitit 2018 në akuzën e fshehjes së pasurisë, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave. Të dhënat dolën nga faza paraprake e vettingut për një sipërfaqe toke. Por akuza nuk po konkludon në asnjë rezultat, megjithse i ka shtyrë 2 herë hetime dhe Llalla nuk është marrë asnjëherë në pyetje. Për ish deputetin socialist Tom Doshi, situata është akoma më konfuze, se ku është i përfshirë në korrupsion. Shtetet e Bashkuara e kanë shpallur non grata atë dhe familjen e tij, por deputeti i Shkodrës nuk është hetuar kurrë më parë për korrupsion në Shqipëri. Të vetmet akuza ishin ato të deklarimit të rrem të pasurisë që u pushuan nga gjykata e Tiranës, por dhe hetimi për skenarin e vrasjes së tij, ku u përfshi Ilir Meta në atë kohë kryetar kuvendi. Edhe Vangjush Dako, ish kryetari i Bashkisë së Durrësit, mbetet i pastër përballë drejtësisë shqiptare. Emri i tij nuk rezulton në asnjë dosje për korrupsion, megjithse u përfshi në listën e zezë të Departamentit Amerikan të Shtetit. U desh publikimi i audiopërgjimeve të dosjes 339 nga Gjermania Bild, që Dako të pyetej në prokurori për marrëdhëniet e tij me disa të arrestuar në Durrës dhe Shijak. Pavarësisht kësaj, ai është pjesë e kryesisë së Partisë Socialiste dhe vazhdon të ruajë të njëjtin ndikim në degën e kësaj partie në Durrës. Lista e Departamentit Amerikan të Shtetit mund të shtohet me emra të tjerë të zyrtarëve të lartë, por drejtësia shqiptare do të marrë kohën e saj për të reflektuar. Deri atëherë, mbeten vetëm paralajmërimet për korrupsion që prokuroria e ka të vështirë ta gjejë dhe gjykata të pamundur ta ndëshkojë. Ishin në këtë raportim live për zhvillimet kryesore të ditës kolegët Anduena Labani dhe Jul Kasapi. Ndërkohë, forcimi i demokracisë së Shqipërisë është një nga përparësitë e qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë aktivitetit për ditën ndërkombëtare të aktivizmit. Zëvendës ambasadori amerikan Daniel Koski kërkoi edhe nga qytetarët shqiptar të ngrenë zërin dhe të denoncojnë çdo formë të korrupsionit. Një shoqëri civile e fortë shërben si një oretare për institucionet përgjegjëse. Kjo mund të sjellë ndryshime të rëndësishme. Ju nxis të merrni përsipër këtë angazhim dhe të punoni për të bërë zërin tuaj të dëgjohet. Ambasada e SBA-ve është këtu për t'ju ndihmuar që të ngrini zërin, u shpreh Koski.
Por çfarë po ndodh me gjykatën kushtetuese, një tjetër institucion inekzistent i sistemit të drejtësisë që pret të plotësohet me gjykatësit e rinj, duket se si maggjoranca dhe presidenca janë përfshirë në një lojë që do të vonojë mëtej ngritjen e kësaj gjykate. Ndjekim raportimin e Elona Gjylmit. Gjykata kushtetuese po kthehet në një lojë shau mes parlamentit dhe presidencës. Debati qëndron në faktin se kush duhet të bëjë lëvizjen e radhës, pasi presidenti zgjodhi Besnik Muçin si antarin e parë të gjykatës kushtetuese të emëruar sipas reformës në drejtësi. Të dy institucioneve ligji u jep 30 ditë kohë për të përzgjedhur nga listat me kandidatë të sjellë nga KED, por maggjoranca ka për të qartë se nuk ka ndërmend të lëviz pa kryer më parë presidenti të dy përzgjedhjet e tij. Është një proces që duhet përfundoj edhe nga ana e presidentit, që të shohim pastaj kandidaturat që ngelen në listat e kuvendit, në mënyrë që kuvendi të vijojë me procedurën e plotësimit të vendeve vakante sipas rregullores kuvendit. Por kreu i shtetit nuk ka ndërmend të ndjekë të logjik. Burime nga presidenca ju referuan pikërisht kushtetutës kur i thanë aty CNN se domosdoshmërisht lëvizja e radhës duhet të bëhet nga kuvendi dhe jo nga Ilir Meta. Nini 179.2 i kushtetutës është ai që përcakton radhën e lëvizjes në plotësimin e gjykatës kushtetuese. Antari i parë për të zëvendësuar në gjykatën kushtetuese emërohet nga presidenti i Republikës, i dyti zgjidhet nga kuvendi dhe i treti emërohet nga gjykata e lartë. Kjo radhë ndiqet për të gjitha emërimet që do të bëhen pas hyrjes në fuqi të këtij ligji. I detajuar mëtej dhe në nenin 7 të ligjit për funksionimin e gjykatës kushtetuese. Përbërja e gjykatës kushtetuese për të rihet çdo 3 vjet me 1/3 e saj. Antarët e rinj caktohen sipas radhës, përkatësisht nga presidenti i Republikës, nga kuvendi dhe nga gjykata e lartë. Ky rregull ndiqet edhe në rastet e përfundimit para afatit të mandatit të antarit të gjykatës kushtetuese. Ndërsa në 4 nëntor, Besnik Muçi ka përballjen me shkallën e 2 të vettingut. Këtë të martë, presidenti publikoi emrat që garojnë për antarin e radhës që duhet të përzgjedhet prej tij në gjykatën kryesore në vend. Loja mes presidencës dhe maggjorancës për kandidatin e dytë për gjykatën kushtetuese duket se është përplasje e radhës mes palëve politike në Shqipëri. Gazetaria 2 CNN Elona Gjylmi do të na shpjegojë më shumë për këtë situatë. Elona, pse pritet lëvizja e radhës nga secila palë për një propozim dhe çfarë po ndodh mes maggjorancës dhe presidentit? Ajo që ndodhi Denisa ishte një interes i kandidatëve për të gjitha postet vakante. U shpallën 4 të tilla në gjykatën kushtetuese, 2 që plotësoheshin nga kuvendi dhe 2 nga presidenca, dhe shumë prej antarëve ose kandidatëve që shprehën interesin garuan dhe shkruan emrat në të gjitha këto poste për të qenë të sigurt se do të arrinin një fitore. Dhe listat e përzgjedhura nga Këshilli i emrimeve në drejtësi ishin pothuajse të njëjta, ato të dërguara në institucionin e kuvendit dhe në institucionin e presidencës. Pra, të dy këto institucione duhet koordinoheshin mes tyre që të mos të zgjidhin të dyja emra të njëjtë. Çka bëri që zoti Manja të thotë se maggjoranca pret që presidenca të kryej lëvizjen e radhës në mënyrë që të mos kemi dublime, por ajo që maggjoranca ose më saktë ajo që presidenca i trembet është radha që është përcaktuar në kushtetutë se kush bën lëvizje, se cili nga institucionet, por dhe fakti se mund të përjashtohen individ të caktuar nga gara, të cilët mund të mos jenë në treshën e parë preferenciale që sipas ligjit për gjykatën kushtetuese apo dhe vetë kushtetues përcakton se do të përzgjedhet antari fitues. Elona, nëse të dyja kampet, si presidenca ashtu edhe parlamenti, qëndrojnë pasive deri në limitet e kohës, çfarë parashikon ligji për emërimin e antarëve të kushtetueses? Pra çfarë pritet të ndodhë? Këshilli i emrimeve në drejtësi ka sjellë institucioneve, siç thash Denisa, një listë me 4 emra, por fituesi përzgjedhet vetëm në treshën e parë. Pra, nëse asnjë prej këtyre institucioneve për shkak të vullnetit apo mungesës së konsensusit, siç është në rastin e parlamentit, nuk kryen asnjë lëvizje, atëherë automatikisht kandidati i parë në listë shpallet fitues dhe merr detyrën. Pra, nëse presidenti i Republikës nuk emëron brenda 30 ditëve antarin që duhet përzgjedhet për gjykatën kushtetuese të dytin, atëherë i pari listës që është dërguar për atë postë emërohet automatikisht antari i gjykatës. E njëjta gjë ndodhe me kuvendin, nëse dështon që nga treshja e parë të përzgjedh një emër me shumicë votash, atëherë automatikisht i pari listës zgjidhet si antar i gjykatës kushtetuese kandidat nga ana e kuvendit. Pra, është një zgjidhje kjo për të shmangur në kushte normale konfliktin politik, është mekanizmi zhbllokues i kushtetutës në rast se ndonjë palë do të kishte dëshirë të bojkotonte të procesin.
Dhe do të shohim se cila nga palët do të bëj lëvizjen e radhës në këtë proces. Ishte kolegja Elona Gjylmi në këtë raportim live. Der Spiegel dhe Financial Times e cilësojnë një gabim historik refuzimin e Brukselit për të çelur negociatat me Shkupin dhe Tiranën. Por ndërsa e vëtheksin tek padrejtësia ndaj Maqedonisë së Veriut, për Shqipërinë Der Spiegel fajson kryeministrin Edi Rama, që sipas saj mban pushtetin përmes krimit të organizuar. Të turpëruar nga Brukseli e titullon Der Spiegel artikullin dedikuar refuzimit të BE-s për të çelur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Premtimi i thyer i Brukselit mund të nxjisë pasoja serioze në dy vendet ballkanike dhe shumë lider të BE-s kanë folur për një gabim historik, shkruan Keno Versok i Der Spiegel. Veçanërisht i hidhur refuzimi ka qenë për Maqedoninë e Veriut sipas medias gjermane, që përmend kompromisin e dhimbshëm për emrin dhe të ardhmen e pasigurt të vendit nëse nacionalistët rikthehen në pushtet. Por sa i përket Shqipërisë, vion Der Spiegel, refuzimi është më i kuptueshëm. Media drejton gishtin nga ai që e quan stili autoritar i kryeministrit Edi Rama. Reforma në drejtësi dhe sundimi i ligjit në vend kanë ngecur dhe kryeministri socialist Edi Rama në detyrë që nga viti 2013 dyshohet se ka mbajtur partinë e tij në pushtet përmes krimit të organizuar, veçanërisht mafjes së drogës. Vet Rama, i njohur në perëndim për paraqitjen e tij me atlete dhe i admiruar si një artist, kultivon një stil gjithnjë autoritar në politikën e brendshme. Sipas Der Spiegel, veçimi i Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria do të kishte qenë një mundësi që BE të ruante besueshmërinë e saj në rajon. Ndërkaq Financial Times e quan një gabim historik veton kundër vendeve të Ballkanit. Arsyet e presidentit Macron për reformimin e Unionit dhe të procesit të antarësimit nuk duhet të përbonin kundërshti për nisjen e bisedimeve, të cilat deri në përmbushjen e tyre kërkojnë të paktën 10 vjet, kohë mjaftueshme për të rishikuar rregullat sipas sugjerimeve të presidentit francez, thot prestigjozja britanike. PS dhe PD vijojnë ta lexojnë në mënyra të ndryshme dështimin e negociatave. Vasilika Hysi thotë se qeveria duhet të vijojë me reformat, ndërsa për Jorida Tabakun qeveria duhet të dorëhiqet. Socialistët nuk kanë asgjë për të shtuar qëndrimit se joja franceze nuk erdhi nga puna e qeverisë dhe do të presin qëndrimin post-reformim të vetë BE-s. Në studion e A2 CNN, deputetja Vasilika Hysi tha se nuk ka pasur premtim për dorëheqje në rast të mosçeljes së negociatave, por përkundrazi, angazhim për të vijuar përpara me reformat. Zajevi kishte theksuar që në rast se nuk hapishin negociatat do të jepte dorëheqje, në rastin ton vazhdimi i punës për zbatimin e reformës drejtësi është parsore. Ajo që ne kemi për detyrë është përmbyllim reformës zgjedhore brenda muajit dhjetor, por e dyta është reforma drejtësi në kulmin e zbatimit të saj. Nëse do të por përkundrazi do bëjmë çdo. Nuk mendon njësoj është deputetja demokrate Jorida Tabaku, e cila gjithashtu nga studio Ditarit në A2 CNN akuzoi qeverinë se ishte shkaktarja e dështimit të negociatave. Për zonjën Hysi dhe për zotin Rama, negociatat janë hapur vjet. Kemi që vjet që festojmë. Fakti është që ne penalizuam Maqedoninë e Veriut dhe akti i Zaev, që ishte totalisht ndryshe në një situatë ndryshe nga kryeministri shqiptar, thjesht ofroi bazën e krahasimit, po opozitës nuk i vërtetoi asgjë. Edhe një është nisma e re e Partisë Socialiste për të përfshirë gratë në drejtimin e bazës socialiste. I rrethuar nga gratë dhe vajzat, pas ditën e sotme, kryeministri Rama i ka njohur atyre atributet e drejtueseve larg korrupsionit, ndërsa nuk ka kursyer edhe batutat. Për të mos lejuar që përmes fiktivitetit gratë dhe vajzat të përdoren si dekor për të kaluar radhën, duke thënë që po edhe ne këtu e kemi kryer këtë proces dhe kemi një grua apo një vajzë që bashkërson organizatën. Situata është alarmante. Alarmante. Sepse jo vetëm që ne kemi struktura ku s'ka si grua, por kemi burra që thonë nuk ka gra këtu ku jemi ne. Se ku shkojnë këta ndarke. Se me kë i bëjnë fëmijët këta. Dhe se kush kujdeset për ta, kjo mbetet një pikpyetje shumë e madhe, po të shikosh vendosmërinë me cilën thonë nuk ka gra.
Të tjera akuza nga Partia Demokratike në drejtim të qeverisë dhe kryeministrit Rama, këtë herë për dhënien me koncesion të portit në kepin e Rodonit dhe ati në Sarandë. Javën e shkuar në Bruksel, Bashkimi Evropian diskutonte për hapjen e negociatave, kurse në Tiranë, Edi Rama i dha me koncesion krimit dhe oligarkëve, dy pasuri të mëdha strategjike të Shqipërisë, portin e jateve në kepin e Rodonit dhe portin e Sarandës. Të dyja këto koncesione u dhanë me tendera falso, ku pati vetëm një ofertues nga persona me të cilët Rama kishte bërë pazaret që më parë. Për to nuk pati garë reale. Kompanitë e huaja u përjashtuan de facto. Koha e plotësimit dokumentacionit ishte shumë e shkurtër, duke eliminuar konkurencën dhe duke shndëruar këto vendimet të Edi Ramës dhe Belinda Pallukut në vendimet tërësisht korruptive dhe klienteliste. Kapja e shtetit nga krimi dhe oligarkët është arsyeja kryesore që Shqipëria është jashtë Bashkimit Evropian. 55 vjeçari Lazar Araj dyshohet të jetë vrarë nga kushëriri. Pas disa shoqërimeve dhe kontrolleve të pandërprera, policia ka ndaluar Marash Arajn, i dyshuar për ngjarje në rënd në fshatin Palaj të Shkodrës. Edhe pse kanë një person të dyshuar, uniformat blu nuk kanë dhënë detaje mbi motivet e këtij krimi të mistershëm. Policia e Shkodrës, pas disa shoqërimeve dhe kontrolleve të pandërprera, ka një emër të dyshuar si autor i mundshëm i vrasjes së 55 vjeçarit Lazar Araj. Uniformat blu kanë ndaluar si të dyshuar djalin e xhaxhait të viktimës, Marash Araj. Edhe pse nuk jepen shumë detaje mbi dyshimet që e çuan policin tek kushëriri i viktimës, burimet shprehen se për momentin Marash Araj është personi dyshuar për vrasjen e kushëririt të tij. Mister vazhdojnë të mbeten ende motivet e këtij krimi. Viktima Lazar Araj u gjeti vrarë mes ditën e së hënës në fshatin Palaj të njësisë administrative Shosh në rrethin e Shkodrës. Në momentin e vrasjes, 55 vjeçari ishte duke transportuar me kafshë disa nga prodhimet e stinës për t'i dërguar në qytetin e Shkodrës, kur edhe u qellua në një prit 2 herë me armë zjarri, duke mbetur i vdekur në vend. E kaluar e të ndjerit nuk është problematike, çka i bën akoma më të mistershme motivet e këtij ekzekutimi. Gjykata e apelit në Vlorë ka lënë të pandryshuar masën e sigurisë arrest me burg për Mihal Kogdhiman, i akuzuar si agresori një grupi turistësh spanjoll në gusht të këtij viti pranë ish restorantit të tij Panorama në zonën e Porto Palermos. Avokati Kogdhimës kërkoi një masë sigurie më të lehtë për klientin e tij, duke vendosur dhe një garanci pasurore në vlerën e 800.000 lekëve të reja. Por trupi gjykuesi i apelit nuk pranoi të ndryshojë masën e sigurisë. Ndaj Kogdhimës rëndojnë akuzat e kanosjes, dëmtime të tjera me dashje dhe shkatërimi pronës. Gjatë seancës së zhvilluar me dyert të mbyllura, Kogdhima ka qëndruar i heshtur, duke u përgjigjur vetëm pyetjeve që kishin të bënin me identitetin e tij. Serbia dhe Kosova do ta kenë edhe më të vështirë procesin e integrimit evropian pa një marrëveshje mes tyre. Ndërkohë, presidenti serb Aleksandar Vučić rikthehet çështjes së ndryshimit të kufijve. Nuk e njohim Kosovën në kufijtë e saj aktual, tha Vučić në një intervistë për Der Standard. Nuk do ta njohim Kosovën në kufijtë e saj ekzistues, kështu shpreh presidenti serb Aleksandar Vučić në një intervistë për austriaken Der Standard, duke pranuar se Bashkimi Evropian mund t'ia vendosë si kusht Beogradit njohjen e pavarësisë. Kreu i ekzekutivit nuk tregohet njësoj kategorik kur pyetet mbi mundësinë e ndryshimit të kufijve. Megjithatë, dialogu me Prishtinën sipas tij mbetet i rëndësishëm. Nuk di se çfarë do të ndodh. Nuk është e sigurt nëse do ta pranojmë Kosovën ndonjëherë, por nuk mund t'i mbyllim dyert për dialogun. Të dyja palët duhet të humbin në mënyrë që të arrihet në një situatë ku të dyja do të fitojnë. Nuk mund të ndodhë që ata të marrin të gjitha, njohjen, territoret tona dhe njerëzit tanë. Çfarë fitojmë ne? Ndonjë antarësim në BE pas 10 vitesh? Dhe kush na garanton neve për këtë? A mos do të ndodhë si me Maqedoninë e Veriut? Presidenti serb foli edhe për qeverinë e re të Kosovës. Sipas tij, dialogu me Albin Kurtin, kryeministër, do të jetë edhe më i vështirë. Kurti, thot ai, nuk i lexon fare marrëveshjet e arritura dhe ka bërë deklarata të forta lidhur me çështjen. Presidenti turk Erdogan ultonet gjatë takimit me homologun rus Vladimir Putin. Përpara takimit ai paralajmëroi se nëse forcat kurde nuk do të tërhiqeshin nga verilindja e Sirisë, do të riniste ofensivën më fuqishëm se më parë. Udhëtoi në Rusi me shpresën për një zgjidhje pozitive për ofensivën e ndërlikuar në Siri.
Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan u takua në Soçi me homologun rus Vladimir Putin, me të cilin diskutoi rreth zhvillimeve në rajon. Dy liderët shprehen pikpamjet e tyre lidhur me aksionin ushtarak, të quajtur pranvera e paqes, ndërsa folën pikërisht për paqe. Por Erdogan nuk ishte kaq i qetë përpara nisjes për në Rusi. Ai paralajmëroi rinisjen e aksionit ushtarak, nëse forcat kurde nuk do të tërhiqeshin plotësisht nga verilindja e Sirisë. İlgili birimlerimiz sahada süreci Nëse premtimi i dhënë nga Amerika nuk do të mbahet, ne do të vazhdojmë operacionin tonë aty ku e lam, për këtë herë me përkushtim akoma më të madh. yerden bu sefer çok daha Militantë të shumt kurd janë larguar nga verilindja, ku Turqia kërkon të ndërtojë një zonë të sigurt për të shpërngulur 3.5 milion refugjat sirian. E ndërsa armëpushimi 5 ditor skadon, presidenti sirian Bashar al-Assad lëshoi akuzat të rënda ndaj Turqisë. Erdogan është një hajdut, i cili vodhi në bashkëpunim me ISIS fabrikat tona, grurin dhe naftën, dhe tani po vjedh edhe territorin sirian. Ndërkohë pas nisjes së ofensivës turke, Assad paralajmëroi me kundërpërgjigje ushtarake, pasi aksionin e konsideronte pushtim. Pas sinjaleve pozitive nga ndeshja e fituar në Moldavi, Armand Duka konfirmon Edireja në stolin e kombëtares. Bazuar në fjalët e presidentit të Federatës së Futbollit, firma në kontratën e re është thjesht formalitet, edhe sepse 74 vjeçari italian nuk e ka fshehur dëshirën të vazhdojë punën me kuqezinë. Pavarësisht si mbyllen kualifikueset e Shqipërisë në Europianin 2020, Edireja do të mbetet në krye të kombëtares, të paktën edhe për edicionin në vazhdim. Pas konfirmimit të dhënë nga Moldavia, kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, dha një tjetër mesazh se akordi me trajnerin është mbyllur dhe mbetet vetëm formalizimi me firmën në kontratën e re. Reja do të jetë trajner jashtëm i Shqipërisë, përse ku do ta bëjmë kontratën këtë statë. Ekipi mund të themi që është rikthyer, ka rikthyer në radhë parë besimi ke vetja, ka rikthyer besimi, ka rikthyer një klimë pozitive që besoj që do ta rindimoj akoma më shumë ekipin, do t'i japi akoma më shumë energji për këto dy ndeshjet e fundit dhe të eliminatorëve dhe për vitin e ardhshëm për të filluar për Nations League dhe për eliminatorët e botrorit. Nëse do t'i krahasoj, kemi një ekip akoma më të mirë se sa në Euro 2016. Gjatë inspektimeve në stadiumin e ri të Kukësit, kreu i Federatës foli edhe për arenën kombëtare, ku pavarësisht fluksit të punimeve, impjanti modern do të inaugurohet më 17 nëntor në ndeshjen ndaj Francës, kampionet të botës në fuqi. Direkt nga stadiumi i Tiranës, domethënë pasi kemi përfunduar një lloj vizite, atje kemi ardhur. Ka shumë punë për të bërë, por do të arrijmë patjetër që ta kemi ndeshjen e 17 nëntorit. Tashmë kemi ndarë dhe ftesë, dhe në shqiptar ku ndaj ftesë do ta bëjmë dasmë së s'bën. Mbori në Tiranë, sopranoja e njohur Ermonela Jaho, artistja do të performojë repertorin e saj më të mirë në emër të luftës kundër kancerit të gjirit, ndërsa parat e mbledhura nga shitja e biletave do të shkojnë për të ndihmuar vajzat dhe gratë në betejën e tyre kundër kësaj sëmundje. Ermonela Jaho mbërriti në Tiranë me një fjongo roz. Ka një mesazh për të dhënë dhe artistikisht ajo do t'interpretoj për të ndihmuar të gjitha vajzat dhe gratë që të mos humbin në betejën e tyre me kancerin e gjirit. Vjen për një kauzë, jo thjesht Ermonela si artiste, po Ermonela si motër, Ermonela si shoqe, Ermonela si hall, Ermonela si grua, t'jap kontributin tim, ndjej mund qenie humane më e mirë, artiste më e mirë, është një mesazh i bukur që mund t'ju jepet brezit të ri, që asgjë nuk është e pamundur dhe gjërat pozitive ndodhin edhe në Shqipërinë tonë me probleme dhe halle. Sopranoja ka humbur 2 mikesha nga kjo sëmundje, por shpreson se e mira triumfon, ndaj edhe jona e saj artistike vjen pikërisht për këtë kauzë. Mund të shërohesh edhe me shumë dashuri. Kështu që kjo më kujton për ditë, që mund të shërohesh edhe me dashuri. Ermonela Jaho nuk është e vetme në këtë iniciativë. Në çdo lloj numri është një pjesë, një zemër, shpirti, një femre i enfatizuar deri në pafundësi. Flutra është ajo që do fluturoj gjatë gjithë koncertit. Normalisht është nga kryerolet e Ermonelës, Madama Butterfly, kështu që normalisht Butterfly-n
Atë fluturën e vogël gjatë gjithë koncertit ne do ta kemi. Do ta nisi Jenada, ky është sekreti i parë që neve mund të themi. Ne artistët dihet që s'kemi mundësi financiare për të dhënë sa më shumë për një kaos të tillë për të ndihmuar, atëherë thash kontributi im do të jetë thjesht dalja ime në skenë dhe të performoj diçka që ti përshtatet se kauze. Solidariteti është hapi i parë i njerëzimit dhe nuk ka mënyrë më të bukur për ta kujtuar atë se sa nëpërmjet muzikës apo baletit apo artit. Koncerti do të mbahet mbrëmjen e së martës dhe fitimet që do të mblidhen nga blerja e biletave do të shkojnë për këtë thirrje. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues e A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Në fakt edhe 24 orë në vijim do të mbeten me mot të kthjellët kjo në të gjithë territorin shqiptar, përjashtuar disa vranësira kalimtare këto në zonat bregdetare dhe kryesisht në orët e para të ditës së nesërme. Për sa i përket temperaturave, nesër nuk priten ndryshime të ndjeshme të vlerave termike si në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të ruhen nga 7 vlera më e ulët gjatë mëngjesit kjo në zonat malore të territorit shqiptar deri në 28 apo 29 gradë Celsius, maksimumi i mesditës së nesërme në zonat e ulëtërësirës perëndimore. Për sa i përket kontinentit evropian, edhe Europa nesër do të ruaj pak a shumë të njëjtën tablo sinoptike, ku pjesa më e madhe e kontinentit do të mbetet tek kthjellët dhe kryesisht në zonat qendrore, por edhe në lindjet e Europës, megjithatë do të mbetet sërish zona perëndimore e Europës me vranësira të shpeshta, ku reshjet edhe për nesër janë të lokalizuar kryesisht në Gadishullin Iberik dhe më pak në zonat franceze dhe në brigjet mezetare të kontinentit. Për sa i përket temperaturave, gjatë ditës së nesërme temperaturat mbeten të larta në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, duke përjashtuar Gadishullin Iberik, ku edhe për ditën e nesërme presim një rënje të temperaturave me 3-4 gradë. Maksimumi sërish mbetet në Europën qendrore dhe lindore rreth 30 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, por ju kujtojmë dhe njërë zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Departamenti Amerikan i Shtetit paralajmëron shpallje non grata të zyrtarëve të tjerë shqiptar për korrupsion, veç Adriatik Lallës, Tomdoshi dhe Vangjush Dakos, vendos ndihmën sekretari Andrews kërkon daljen e presioneve për zvarritjen e SPAK. Mbetet pezull për zgjedhja e antarit të dytë në gjykatën kushtetuese. Majoranca dhe presidenca refuzojnë të propozojnë emrin e gjykatës së të radhës. Shkak bëhen preferencat për emrat që vijojnë në renditje sipas radhës. Refuzimi i hapjes së negociatave për Maqedoninë e Veriut shton mosbesimin në dialogun mes Serbisë dhe Kosovës. Aleksandar Vučić e përdori si shembull zhgënjimin e Maqedonisë kur foli për njohjen e Kosovës në një intervistë për Der Standard. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan paralajmëron të rinisë sulmet në veri të Sirisë nëse SBA-t nuk mbajnë premtimin për tërheqjen e kurdëve në zonat e sigurisë, por pas takimit me Putin, Erdogan foli edhe për paqe. Edi Reja do të drejtojë Shqipërinë edhe në edicionin e ardhshëm nisur nga Liga e Kombeve për të vazhduar me kualifikuesit e botrorit 2022. Konfirmimi vjen nga presidenti i Federatës, Armand Duka, me firmën në kontratë që është thjesht formalitet. Ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet e fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com, sikurse mund informoheni edhe përmes të rrjeteve tona sociale. Ky ishte Ditari orës 19 këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëmirupafshim.